Kryetari i nismës social-demokrate Fatmir Limaj ka thënë se Ramush Haradinajn e kanë përkrahur vazhdimisht. Ai ka thënë se fakti që Aleanca për Ardhmërinë e Kosovës nuk e arriti rezultatet në bastionet e tjera, nuk do të thotë se duhet ta akuzojë nismën, duke shtuar se me idhërim shtëpis mos i gjuaj kujshis. Limaj ka thënë se me Haradinaj nuk i ka borxh njëri tjetrit, por më tutje ka thënë se gjithçka çfarë kishte mundësi elektorale, nisma e dha për koalicionin, me të cilin ngaruan në zgjedhjet e nënshkurtit. Ne kemi pasur koalicion parazgjedhor, qindra koalicione janë bërë në këtë vend. Vullneti jon ka qenë që të bashkëpunojmë edhe pas zgjedhjeve. Nëse dikush në skenën politike ka qenë i favorizuar, ai është Ramush Haradinaj, nga gjitha forcat politike. Nisma dhe unë me bindje të plot kemi punuar në 2017 për Haradinajn për ta bërë kryeministër. Më 2017 Haradinaj me telefon më ka thirrur që PDK-ja po më ofron kandidatin për kryeministër. I kam thënë në rregull, sa Limaj, tutje krehoj nismës shtoi, asnjërit nuk i kemi njëri tjetrit. Ne kemi bërë një koalicion parazgjedhor, rezultati tregon që krejt çfarë kemi pasur mundësia kemi sjell. Thot populli me idhërin të shtëpisë mos i gjuaj kujshis, shtoi Limaj në një intervistë televizive. Deklaratës së kreut të nismës ju përgjigj ditën e sotme vetë Ramush Haradinaj, kryetari i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, teksa u pet lidhur me deklaratat e liderit të nismës për një koalicion të mundshëm me lëvizjen vetvendosje, sa se refuzon ta komentoj këtë çështje. S'kam ndonjë koment, s'po më kujtohet asgjë. A keni ndonjë pyetje tjetër? Kjo nuk është diçka relevante. Çdo gjë që lidhet me këtë është e kaluar. Jemi para parlamentit, jemi në bllokim të seancës, tha Haradinaj para se të hynte në kuvend. Ai vazhdoi më tutje duke treguar se si Aleanca për Ardhmërinë e Kosovës po përpiqet që të ndihmojë në daljen nga kjo krizë. Sikurse e dini ne në tak tonin si Aleancë, i kemi dhënë dy zgjidhje që mos të mbetemi të bllokuar siç kemi mbetur tash sa kohë. Së pari kemi dhënë mundësinë të votojmë një kandidat të lëvizjes vetvendosje, por një që na bashkon me vot. Kemi dhënë disa emra, po ashtu e kemi bërë dhe një veprim të dytë, që kemi drejtuar gjykatës kushtetuese me qëllim që të dalim nga kjo gjendje, u shpreh Haradinaj. Kujtojmë se në zgjedhjet e nënshkurtit, Ramush Haradinaj dhe Fatmir Limaj garuan në një koalicion të përbashkët duke shtrënguar duart dhe duke punuar për të rrëzuar Albin Kurtin.